Unë nuk jam i partisë Taravon. Abdel Fetoj përfaqëson musliman të Kumanovës, unë nuk jam kundër muslimanëve. Si mundën me qenë me kundër muslimanëve? Si mundën me qenë kundra gjenocidit që e kanë bë vëllezërit e Stojlkovićit të Srebrenicës? Mirë po Abdel Fetoj nuk e përfaqëson Tim Shkutin. Ai përfaqëson musliman të Kumanovës. Dhe unë si shqiptar e përkrahi kauzën e muslimanëve kundër Stojlkovićit. Unë e përkrahi, por unë nuk i kumë thonë Abdel Fetojit mushit me tradhtu Taravonin. Ju e dini edhe qëndrimin tem për Taravonin. Për mu duhet me qenë një lloj bashkëpunimi me qenë pasdashës. Mickovski nuk mundet më hezë vallën, mi thonë një shqipfusi, son ty të largoj prej punës, pushën nga puna, kurse Stojlkovićin me përgdhel. Do me thonë, ai është kriministri i forë, hapë tazi që e banket, edhe ti rrinë qeverinë e ti, prej zorit që e ki. Çfarë zori ki ti do me kalzu vetë? Ma mi ki me kalzu vetë, sa ato ka me të kalzu nesër.